Një seri pamjesh të siguruara nga ATV kanë zbuluar një realitet të pakëndshëm në qendrën klinike universitare të Kosovës. Në tualetet e klinikës së emergjencës, e infektivës, e hemodializës dhe sidomos te ajo e ginekologjisë, mungojnë mjetet elementare të higjienës, nga sapuni dhe dezinfektuesit me alkool, deri te fasuletat e letrës. Ndërkohë, edhe dyert e kabinave janë të dëmtuara dhe muret të palyera. Në shumicën e rasteve, pacientët dhe familjarët raportojnë se tualetet nuk pastrohen në mënyrë të rregullt dhe se kundërmimi brenda tyre është i padurueshëm. Po ka shumë papastërti e madhe. Po e kam nënën. Kam provuar me shafa me astika me këtë. Po e pas nivel në kusht ama në edhe kësë është. Po duhet më mirë është. Mbrapa kamerës, pacientë të tjerë tregojnë që i pastrojnë vetë tualetet para se t'i përdorin. Pasojat e kësaj gjendje i thekson Agron Bytyqi nga shoqata për të drejtat e pacientëve. Papastërtia është një burim potencial për përhapjen e infeksioneve spitalore, të cilat mund të përkeqësojnë gjendjen shëndetësore të pacientëve, të zgjasin kohën e qëndrimit në spital dhe të rrisin ndjeshëm kostot, qoftë për sistemin shëndetësor, institucionet apo familjet e pacientëve. Megjithatë, nga menaxhmenti i QKUK-s thonë se furnizimi me materialet higjienike është i rregullt dhe nuk kanë pranuar ndonjë mungesë. Nga fundi muajit gusht 2025, furnizimi me materiale higjienike, përfshirë shampon për duar, letër tualeti dhe letër për duar, është duke realizuar në mënyrë të rregullt për të gjitha klinikat e QKUK-s. Çdo fund muaji i bëhet shpërndarja sipas sasisë së përcaktuar me kontratën e lidhur nga QKUK dhe deri më tani asnjë klinik nuk ka raportuar për ndonjë mungesë apo parregullsi në këtë drejtim. Ndërkëç sa i përket infrastrukturës së dëmtuar, sipas tyre tashmë është nënshkruar kontrata për renovimin e nyjeve sanitare dhe punimet që do të realizohen në të gjitha hapësirat ku ka nevojë për ndërhyrje apo riparime.